Po i kanë çala do shkojnë gjukat lart, kupton? Dhe mendon që do të mbështesë atë me xhafa. Kjo është vendimarrja e gjukatës apelit. Merr dy dëshmitar si gjyqet politike, donon deputet të opozitës. Hajde. Kjo është e vërteta. Merr dy dëshmitar të rrejmë si gjyqet politike, donon deputet të opozitës në këmbim të shkuarës gjukatë lartë. Ta harroj që të shkojnë gjukatë lartë. A i dhe tjerët. Ta harroj që të matë të gjukatë lartë. Yes.